sot të gjitha vajzat e gratë në mbar botën festojnë 8 marsin, ditën ndërkombëtare që përkujton përpjekjet për barazi, paqe e drejtësi. Në sheshin Skënderbeu vendosën 10 rakëpucë të kuqe si simbol për viktimat të dhunës me mbishkrime nga më të ndryshmet si vëre vete në vendin tim, ne jemi të pandalshme. Ndërkohë, përpara kryeministrisë, përvajtues televizive të ndryshme për mbrojtjen e grave u mblodhën për të protestuar për fuqizimin e rolit të gruas në shoqëri. Kam bërë dhe shenjën e grave për të simbolizuar që kjo është protesta e grave. Ne jemi këtu për një të ardhme dhe për një future sa më të mirë për neve dhe për motrat tona, për fëmijët tona të ardhme. Ne duam të ndërgjegjësojmë shoqërinë për sa i përket femicidit. Gratë në Shqipëri po vriten sepse janë gra. Çdo 2-3 javë vritet një grua, pavarësisht klasës që ajo i përket. Patjetër duke bërë një thirrje ndaj institucioneve publike të cilat po dështojnë në mbrojtjen e vajzave dhe grave. Ne duam lulet çdo ditë, jo vetëm për 8 mars, është një nga pankartat e studentëve të Fakultetit Histori Filologji. Në këtë ditë protestuan për më shumë mundësi, liri dhe barazi. Duat jemi lirë! Duat jemi lirë! Jo e burgosur! Jo e burgosur! Në fabrika në shpi! Në fabrika në shpi! Martuar që fëmi! Martuar që fëmi! 8 marsi është ditë revolte, është ditë proteste, është ditë për të kërkuar barazinë gjinore. Është mirë që të gjitha së bashku, sidomos ne që jemi në fakultet, ta teqojmë zërin e tyre, edhe t'ju themi që jemi të gjithë bashkë, edhe të gjithë bashkë duhet luftojmë për një fakultet edhe për një universitet më të mirë. Sot të kenë një fije shpresë për një të ardhme më të mirë. Gjithë secili prej nesh duhet të tregoj organizimin e vet, duhet të tregoj eksperiencat e veta se si me vështirësi kanë arritur t'ja dalin. Sot janë auditore, por duhet të flasin dhe për ato shoqe që sot nuk munden të jenë këtu me ne. Studentja Kedi Demiraj tregon për Vision Plus se shpesh është ndjerë e paragjykuar në shoqëri. Tirana është vërtet një botë shumë e egër, është shumë e vështirë nga se që kishim menduar dhe unë vi nga Rethinat. Ne duhet të luftojmë gjithmonë më shumë për të drejta tona, se nëse nuk e bëjmë këtë, na prit vetëm në nështrimi. Atmosfera festive e kësaj dite ndërkombëtare nuk mungoi në Tiranë. Vajza e gra me buqeta në duar shprehen këto dëshira e urime. Jeni vetvetja, ne dy arrim, do bëhemi gjithë së bashku. Jo, gratë duhet të jenë patjetër të pavarura gjithmonë. Dhe jo të nështruara. Gratë dhe vajza shqiptare qofshin të lira, qofshin me punë. Dita ndërkombëtare e gruas ka lindur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës si një protest për më shumë të drejta dhe barazinë në shoqëri.